Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq. Mirë se ju gjetë sot aku bashkë në këtë javë të re. 069-670-24 dhe 04-2344 720 janë dyrma tanë telefonit. I hapim lirtil dhe vazhdojmë programin me telefonatë duke kërkuar mirë kuptim. Gjëra që ndodhin gjithsesi. Mirë, numrat e telefonit do t'i keni përpak edhe në të djathtë të ekraneve tuaja, ashtu si kundër edhe mundësim për shkruar në Instagram në faqen time Klodi Karaj për çdo problem apo shqetësim që ju keni, me një ndjesë tjetër në fakt duke ju kërkuar po ashtu edhe mirë kuptim në këtë pjesë, sepse shumë për mesazheve që më jeni adresuar gjatë tyre ditëve si në Instagram ashtu edhe në rrjetet e tjera sociale nuk janë përgjigjur për shkak të pamundësive të mia personale, megjithatë është gabim që korrigjohet. 04-2344-720-069-670-24 ora 7:03 minuta, kjo është pjesa e parë e programit. Ora juaj, ndërkohë të lutosh regjistë që numrat i kemi edhe në të djathtë ekraneve të secilit prej qytetarëve që është duke na ndjekur në këto momente dhe për këtë të hënë datës 6 dhjetor 2021. Kemi telefonat e parë për sot në rritmi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje dhe uri në permisionin. Ule zërin e televizorit. Ule zërin e televizorit. Më fal, e ula. E ke komplet zero. Po. Të kam lënë një porosi për puna saj, mërë, se jena shumë, jena të smurë, mërë, nuk lëvizim do të, për ne po ta... E di dhe kisha ndërmënd që ta thoja në... Pas gazetave, me që se nuk i kemi sot, po e them tani që ajo gjë nuk ndryshon më, do të qëndroj ashtu deri në moment të dytë. Po pse nuk ndryshon, qa qëllimi ka, se do të ta tisha të lekin a marë këtu. E di, po... Se ka shku atje, le qena njësia 5, po pra. Atje është njësia 7, atje duhet majnë atat njësi 7, njësia 5 e ka këtu. Po. Keshe që ushton, se pregon gjë, se i kena marë për erë. Po pra. Se përse nda të urdhëreca këto gjëra këtu dhe në kohë. E qartë. Jo, shë hajde me, me sërëllat atjetin, pati duke me numër se ka atë shmurë. Personalisht dhe mua së më duke normale, e? Edhe mua nuk më duke normale, me thënë të drejtën. Po për ne po se mbra, dhe do të kishe përku një arsye, pse këta, në sira një zi e 7, në era një zi e 5. Gzimi. Aty janë marë për herë me vite. Po pra, o gzim. Ajo u oqë, të të them... Tja, po ta themu që oqë ajo. Po jo mos e ti the një gjë që nuk e di. Ti the duhet kishe po. Kërkuar arsye, ti nuk e di nëse unë kam kërkuar apo jo arsye, apo ja. E di... Po të vëve argument arsye. E diti që unë nuk i kam kërkuar arsye. Ti nuk e di apo jo. Së s'ta kam treguar kërkesën që jemi bërë. Jo, jo, ta kam dhave se s'më dhe arsye. A ti dhe i meri prap. Po të jap arsye si pas pendimi tim apo si pas institucionit, thua ti. Jo timit, jo, si e kanë arsye tu ata. Po në momenti kur nuk ma kanë dhënë arsye, si të them ti unë për arsye. Ara, jam, dakord. Te dhujti, pa, pra? Ata nuk ma kanë dhënë arsye. Tari e dhe me ty. Po këtë pun bi dhe dhe se s'kena për dagjo, jo. Po të me thonë kjo është një gjë që u redim se ka ndodhë. Se u grumurosh njëzit aty, vite policia, u bote nami 3 dit pa ma lekët. E i datat 27, 28, 29. Me policia vishin. E qartë. A kuton ka qenë skandali më i mafë. Okay. Qa bërë ta, me... e surët e burger e shëraku. Me hape dhe Covidin. Ojë nuk e kejnë desi si po njëzit dhe të marin Covidin. E kuptova. Mirë, Gzimi, unë përshëndes shumë, me gjitha të kjo nuk do të thot... Kjo nuk do të thot... Jo, shiko, mos kishe të drejt... Nuk... Jo, mos ke fajt të jo, fajtoja në ta. Mos kishe të drejt, unë nuk i kisha marrë fare si iniciativ, por... Jo, ma e ti të drejt, ma e më ti mu, se nuk ka për dhe s'ka të drejt unë. Po dhe fajtoja nuk jeti, janë ata. E, kuptova. Që të lasi njëzit. Pa pikë më shire. Që du unë ke jesi e 7, kur unë jam jesi e 5. Po fix. A ka logi kjo? Fare. Fare. Ja, kjo bim dhe akord. Ta një kjo ti do të gjeni porosi. Po, vetë pak shpet lutëm se shkoj gjatë. Jo, ja, ja, ta mbyllë. Po, po, vazhdo, vazhdo. Pa vazhdi jonë, ka dyqane poshtë. Ajo e ka për me, nuk e ka për dyqane, ka për banesa. Ka të prisë dhe melet, për ne të lutëm, shikoj edhe këtë problem. Okej. Se ta ka të dhe njerë. Se mbaj mund.
Jo, te kena po ka ko, jo, ku që di mëse kena rupo, ku ishte punë e tërmetit. Aha, se aska ko. Se atë prisë poshtë. E kuptova. Ma të marrë gazetarja, do vi sa dhe nuk erdi. Okej. Okay. Zeti mu të mori gazetarja. Përndaj, shikose, ku bine të mërmet, të këtu kur desje riu, atë e nga e nga. E qoj mërk e varrosik. E qartë, Gzim, falenderoj shumë për telefonatës, se shkoj vonë, do më thonë, dhe ne presim telefonues tjetër në 069-670-24, si edhe në faqen time të Instagramit, Klodi Karaj. Mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Për shëndetje, zonjë. Apo zonjush. Nga Vlora, flas. Ordoni. Jam një pensioniste, kam bërë një letër këtu në postën e Vlorës, drejtuar Komisionit Akimimit të Institutit Sigurimeve Shoqërore Tiranë. Pa. Që në datë 25.9.2021. Dhe deri më sot nuk kam marrë asnjë përgjigje. Ku mund ta marr këtë përgjigje? Kur e keni dërguar edhe një herë, në cilin muaj? 25.9.25. 25 shtator, domethënë. Po, shtator. Ligjërisht duhet kishte ardhur? Po. Megjithatë, si e keni emrin ju? Raimonda Kostandin Cano. Raimonda? Kostandin Cano. Cano, me në si... Si ndërtim, Çano. Çano, po. Çano. Okej. Okay. Do pyesim ne, zonj. A dhe ku duhet ta marr përgjigjen? Do pyesim ne. Çdo ditë duhet të Po jo çdo ditë, jo, do të gjejmë ne mundësim për të komunikuar. Jo çdo ditë. Faleminderit. Edhe ju faleminderit, zonj. Ditë dhe javë të mbar. Tani vërejtë kishim bërë disa kështu dekore festive në til në studio, por sikur të hapet edhe pak më shumë planin do dukej fiks. Po kur të vi banda tjetër. 069-670-24 dhe 04-2344-720 numra të kontaktit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, alo. Po. Unë qëmë Zami Latka. Si e kemër? Zami Latka. Po. Unë kam u lutuar më bram nga përmeti për në Korç. Edhe më kanë ndaluar policia për punë e siguracionit. Po. Siguracioni mbaron të në datën 4. Mhm. Që e shtunë. Kam baruar, dhe më të. Po, mbaron në datën 4 që e shtunë. Po. Sot, dje që data 5 që u ktheva nga përmeti për në Korçë. Po. Që e djelë. Këta më vunë një gjobë. Me të drejtë në fakt. Kurdo? Me të drejtë në fakt, me gjithë keqardhjen, po. Do, ka të drejt ata. Pa tjetër. Po që ishtu në gjirë, ku ta paguaj e gjithë? Ska lidhe këtë, kjo është problemi juaj dhe imi, kër në mbaro siguracioni makines, apo jo? Po, be dakor, t'ja me lëngu unë. Moralisht, nëse do t'ishtë në një, nuk e di, në një efektiv policie, edhe pse ka zbatuar ligjin në rastin konkret, po nëse do ishte pak i mirë kuptushëm, edhe do t'ju kishte toleruar në këtë pjesë. Por, nga ana ligjora i ka të drejtë, Mi dhe dakor, që kam baruar siguracioni, më datën 4 nuk kishte mbaruar, më datën 5 mbaronte. Po ju më thatë buan datën 4? Më datën 4 kisha afatun, që e shtunë. Më datën 5, do më zëndije që më vunë gjobë. Më falë, a e ke letrën e vjetër siguracionit? Po, për i kam me tëra, me siguracioni, me tëra. Ma ledzo pak, sa jo thot aty, deri në orën 12, të datës 4. Dhe më 12. Të datës kujt? Datës 4. A, në regull. Kisha siguracion. Po, pra. E, për në datën 5 nuk e pasur. Në datën 5, po zonja që po vinja për në Korçë. Nuk e pasur siguracion. Nuk kishte siguracion, morën 3, morën 2 i gjysë më kanë ndaluar. Më 4 pa 20 më kanë ndaluar ata, ma që po këtesha nga Saranda, nga Përmeti. Po, pra, nuk e një pasur siguracion. Shikoni, qëfar gjobe? Qëfar gjobë ju vendosë, sa lek? 120.000 lek ma vunë gjobë. Aj. Kuptova. Prandaja, këtu është ajo timja. Unë do t'ju sugjeroja shumë miqësisht që të mos lodheshit për ta kërkuar të drejtën, si pas jush, sepse nuk është tillë, që të mos lodheshit dhe të shpenzonit qoftë edhe para lartë të poshtë, sepse kjo gjë nuk ndrejqet më. Më kupton, nëse do ishte data... I nderuar edhe një herë. Kjo është përgjegjësia jonë, e kupton si qytetar. Kur na lihet një porosi, kur kemi detyrim ligjor, duhet ta menaxhojmë ne kohën. Para unë për shembull, para disa ditësh kam prerë siguracionin e makinës me dikë në internet, e prej online dhe nuk e kisha fizikisht.
Po s'kemi prej 10 ditësh. Jo, jo. Interruar. Kemi karta krediti privata. Jo, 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 nuk funksionon kështu. Ju jeni nga Korça apo jo? Apo nga Erseka? Po tani ju një person që prej siguracion aty e njihni. E merr telefon dhe thua, "Shiko, mua mbaro siguracioni, ma prend çikse." Kam punë dhe shkon ja i blekët hënë, siç ja dash unë, se si ja dash me kartë. Po ja e të e në vlla, ku të e apqesh të në dirë, po të them, a më kupton. Po ja i pëtë hënën, mos e të shtunë të... Gjëtë ashtë, data e pagesi që unë e kam prej të vitë, po data 5. Po. Ta shimë po. Datën 4 mbaronte. Po. Po, ka... Datë shkoj ashtë, data... Shkoj e të aprisje, të aprisje të... Të aprisje të djelen i dashur. Jo, nuk e vazhdoj, më shiko, do ta vazhdoj, më të gjoj nga televizori tani. Do ta vazhdoja bisedën nëse do kishe një fart drejte. Po në rasti konkret kur nuk kemi asnjë të drejtë ligjore, është e kot pastaj, ëh, të mbushësh mendjen. Edhe mund të jem dakord edhe me ju në pjesën e mirëkuptimit të situatës, kur është shtuna apo diel ditë pushimi dhe kur ka kaluar vetëm pak orë nga mbarimi i afatit siguracioni të makinës, por në kushtet kur pa ishin detyrim që duhet bërë patjetër. Policia në rastin konkret ka zbatuar ligjin dhe kaq. Telefonata, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë, kemi një shqetësim, zoti Klodi, me lidhjen me kalimin e buxhetit të vitit 2022, në raport me pëndjekurit politik. Po, nëse ka ndonjë interes nga ajo që thënë në kaluar. Po, Klodi, jo, kaloi buxheti dhe prap disa kategori komisioni i ligjeve. Po. I ka lënë jashtë formulës kompensimit. Mm-hmm. Ne për këtë bëm një grevurie para disa muajsh në burgun e Qafës Bari, duke di a jeni në Djenia, apo jo? E di, ma the edhe javën e kaluar di këtë problem. Po. Edhe paraqitëm disa pikërkesa, si që ishin pensionet e burgosëve të ati burgut famë keq, si që ishe kategoria internimeve, dëbimeve, brenda tela me gjemba, kuptom? Mm-hmm. Edhe të ekzekutuarit pa gjyqë, pa vendime gjyqësore. Por sërin nuk i mori komisioni ligjeve dhe komisioni parlamentare nuk i mori në shqyrtim, i kanë lënë jashtë. Mm. Ne këtë debate kemi pasur që ishë në vitin 2007, Klodi, në qofë se të kujtohet. Me pa tjetër që po. Unë bat një grevuria të ere në gjithë pas Ljark Bekos, që u vetë si ju edhe Gjergjë Ndretës. Po. Po i bëj me dje komisionit ligjeve. Nuk duam t'i kujtojmë rastin e Iliru Shmailit, kryetarit Komisionit Ligjeve. Po, çfarë t'i kujtoni? Karelinja, ajaj. Okej, okay. Presim telefonat tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Mirë mëngjesi. Alo, për shëndetje. Alo, mirë mëngjes. Do flisni apo jo? Alo? Mirëmëngjes. Alo? Mund të themi një problem? Po, pa tjetër, nga flisni jo. U lëni zërin e televizorit, ju lutem. A, u largua. U largua, po sta zgjë. Mirë, 069-670-24. 04-2344-720 janë numrat tanë telefonit me cilët mund bëllë pjesë e programi dheri në orën 8:55 minuta. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhro. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Po. Falinderit. Unë kam një problem të në vlarë. Po, ma thuaj. Ani vedhëm për të vizituar, edhe nga marrin qikë shumë me sy të kete. Pse? Po tani... Me pak vafe, kime në jetë nga, më kupton? Si, nuk e të gjova. Probleme tani, të në vlonë me se zbën duan dhe të bëjmë 5.000 lek një dja zë tanë. Qa problemi keni, pra, përse ju... Se me vojnë në Murqia. Po pse mendoni që ju trajtojnë keq pra që ju diskriminojnë, nuk e di unë. Shumë keq, më detyrojnë që të bëjnë ai një gjë, pastaj e thon, pastaj e ka bën qytetari. Mm. Po ku e kam mua besim? E kuptoj, po pse sipas jush ja u bëjnë këtë?
Po jam të si dhe vajove, kam janë manguare në drejtori, kam vajtur, më kam thënë, i kam thënë e dhe vetën e Tiranë. Po. Jo, në Tiranë me respektojnë një është mase. E kuptova. Po mi, qëfar kërkoni nga ne tani? Po tani, ku di gjumë, në ashtar këtu, mase me do të vesha, zdi si qatë të bëje unë, nuk di. Çfarë? Në çart. Ju tani jeni mirë, nuk keni smur apo jo? Po tani që po flas unë tani unë jam në gjumë, kam fletur në katër kam fletur. Çfarë problemi shëndetësor ke? Po bueno, na ultra dhe na stomak, edhe na mukina. Po kupton? Po e kuptova. E tani që po flas çuse në ciklet, më kupton vëmë. Në çart. Okej. Bine, se keni diçka konkrete herë tjetër, mund ta denonconi faleminderit ndërruar tek autoritetet. Unë ju falenderoj shumë për telefonatën dhe të shkuara, ëh. Mirë, shkoj me telefonatën tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhroni, mirë shumë. Mirë, një sugjerim kisha unë për ato pensionistat që përpiqen të bajnë radhën ke posta. Po. Një ditë bukur me diell mund vënë ke posta edhe të bëjnë kërkesë ato ke shtëpia. Shokët mund t'i takojnë vend tjetër atot, mund takojnë aty të bëjnë mbledhje kot. Po bra. Po mirë. Shkesh të budalik të rinë 200 veta në ratë për të citu legët. E qartë. Mirë do të... Mirë do ishte, falinderit juve për telefonatën. Një moment të dy do t'jemi dhe me titujt e gazetave. Më në fund. U hapë. Ndërkohë shkojmë me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Kemi në rëtil? Po. Alo, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Alo, Klodi. Po, urdo. Mirëmëngjes. Mirëni. Mirë shumë. Klodi, kam një diçka. Po. Kam 6 muaj gati 7 muaj që kanë dalë pension. Më takojn rrogat e rrogat e shtesë. Mua nuk më jep. Nuk po të kuptoj fare, zotri. Kam 7 muaj që kanë dalë pension, po them. Po. Po çfarë rrogash? Rrogat e shtesë. Çfarë rrogash, po zotri? Ti je në pension, çfarë rrogash? Rrogat e shtesës time ti rregull. Po ti si je në punë që të marrësh rrogë, ti je në pension. Jam kam qenë gru. Po. Po zotri. Edhe ato shokët e mi që ka dalë pension i ka marrë rrogët për ato rrogët e mia që themun për 5 ditë. Sepse un kam 7 muaj nuk më le drejtorin. Pse? Pse? Pse nuk jeu jep? Pse nuk ja u jep, zotri? Për parësie që ka po maskarikë e mu edhe akoma man atë i maskarikë në vetë. Pse nuk ja u jep? Cile është arsye? Çfarë ju ka thënë ai? Arsye... Zotri, po. Arsye është kjo. Cila? Ai dikur para ka kosu shau mu a ropë, e të shqipë, më petin, edhe të shi akoma man akoma atë i maskarikë në vetë. Si e ke në emër një? Isup Sina. Dhe nga flisi dhe njëherë? Uro. Nga telefononi dhe njëherë, se nuk e dëgjova. Nga Durrësi. Po. Një moment. Një lutëm në limoni, kaqë. Një sekund. Po. Me e bimë një telefonit. Numër telefon është 068. Po. 85. 85. Po. 10. Po. 413. 413. 13. 68, 85, 10, 413. Po. Okej, okay. Faleminderit. Inderuar. Lodik. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mëngjesi ja të mbar, punë të mbar. Faleminderit. Ardian Puka quhem unë. Egzosh. Po. Kam një problem të tillë. Aha. Kam qenë dikur
ushtar në repartin 1995. Në aviacion në vendzgjedhimin qendror të aviacionit ushtarak në kohën e diktaturës. Po. Në vitin 92 u largova si emigrant në një vendin jugor. Po. Kam përpara këtu domethënë librezën e punës ku është shkruar pjesa e ushtrisë që kam bër dhe 3 vjet që kam bër punë në vendetimin që nërë të aviacionit të Ustarak në Tiran, nësë u ke kodrat. Shkoj për të marë vërtëtim vërdhim karriere, dhe më thonë që nuk ekziston në asë një lisë. Si bëhet? Vetëm e gjyqë. Ja, dhe shkoj ke sigurime shoqërore, duhet tjetë pa tjetër. Nëse nuk është dhe atje, si, rasti si dhe vetëm e gjyqatë. Po. Do më thonë dhe pagesa, sepse... Për qëfar ju duhet ju? Unë kam të shkurë këtu në libretë e punën, sigurojnë. Pra, është diçka për shembull, në qoftë se kush del fajtor, domethënë do paguaj lekë gjyqit e të gjitha, shpenzimet komplet. Normale. Sepse me këtë domethënë që del, o un ose domethënë këta të librez punës kanë falsifikuar dokumentat. Dhe si ke filmi të mos hesësh. Po, fiks. Nëse nuk janë të sigurimet, i ke i merr me gjykatë. Do të drejtohem gjykatës. Patjetër, patjetër. Këtë zgjidhje më jepni edhe juve? Jo, nuk është zgjidhje që e japun këtë jep ligji. Po, faleminderit. Ja, të mbar punë të mbar. Shëndetë gjithë të mirat. Për një punonjës të Departamentit Amerikan të Shtetit, kjo besoj që do ishte një gjë shumë e vogël. Ashtu si kundër keni thënë se jeni ju. 7:24 ora 04 2344 720 dhe 069 670 24. Unë mbas ditë punoj në hapësirë në Ertil. Alo, përshëndetje me ata të NASA-s. Alo. Përshëndetje. Me Klodi vjas? Klodi jam. Nuk je? Klodi. Klodi, po? Kam një hall. Më thuaj. Jam një valiz. Aha. Kam bërë dokumentat e tokës që 2018-ën. Se i kam në emër të babait. Edhe doja të hidhja në emër tim, mbylla të gjitha, jo duhet kjo, kam paguar gati 2 milion lek. Edhe nuk më dalin certifikatat të shi. Po si? Vete quni, ja ditë dërgojnë qunin. Edhe i thonë ata që... Jam përpunim, po... Kërkun dhe ca dokumentat tjera për këto firmat e komshinve. Ja qova dhe ato të gjitha. Dhe tani, jam përpunim, ka 3 vjetë jam përpunim, dhe vete të qunim më gjithmonë atje, jam përpunim, se qa bëhet nuk e di. E qartë. Si këtë emër një? Spiro Prifti. Spiro? Prifti. Lodha një për e mbesat gjithë i qova atje firmosën tërë që të kalojnë në mërtime dhe si përfundim akoma 118 dhe dhe sot. Të pyesim, falinderit i dashur. Për telefonatën shkoj me një tjetër shkurtimisht për që se kemi edhe pak sekonda. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Jam një zonjë që banoj këtu tek Astiri, por kemi një problem në pallat. Po. Dhe nuk e di si mund ta zgjidh në rast se mund të më ndihmoni edhe ju. Po. Është problemi i ashensorit. Banorët po. Nuk paguajnë. Pse? Nuk duan të paguajnë, është të mërshme. Këtu nuk të shkallë është të mërshme. Tja u presin ujë, si që ndodhë në palatet tjera. A i që s'paguajnë shërbimin e përbashkët, i pritet ujë. As për pasrimi s'paguajnë, as për ashtëzor. Unë jetoj në 4-9. Më falë, jam invalide. A ka administrator aty apo jo? Jo, nuk ka. Shkonin bashkia tërë. Mund të shnej zgjidh bashkia? Pa tjetër, ato që s'kanë administrator, i kanë administrim bashkia. Dhe merret masa që si kundër ndodhë në palatet me administrator, ata që nuk paguajnë detyrimin e përbashkët, u pritet ujë dhe kaq. Me kë duhet të kontaktoj atje në bashki? Te zyra informacionit, ju thonë ata. Faleminderit. Edhe ju faleminderit. Reklama, rikthehemi pas pak, pasi u merr Ertili të bëjmë ato procedurat e përditshme të kafes pas pak reklama. Ora është 7:32 minuta, kjo është pjesa e dytë, flasim për ujin. Do më zëshpërim për ta pasur se cilin në shtëpinë tuaj. Të pastër, me cilësi, të shëndetshëm, për ta shfrytzuar jo vetëm për ta konsumuar, por edhe për të larë produktet ushqimore dhe enët e kuzhinës. Mjafton?
vetëm një telefonat dhe ju të shpëtoni një herë për gjithmonë nga problemi që keni pasur prej vitesh, ose sa keni pas, sa keni jetën deri tani, që keni pasur me ujin e epishëm, që vetëm emrin ka të tillë për fat keq në shumicën e rasteve, pasi është i pakonsumueshëm. Dhe që të bëhet i pishëm dhe i shëndetshëm, duhet të kalojmë më parë përmes pajisjes EcoSoft, e cila ka një mekanizëm për 6 filtrash, 3 pastrues dhe trajtimi të ujit dhe 3 të tjerë që e pasurojnë atë me minerale, duke bërë të ngjashëm me ujin e burimit. Telefononi në 0-67-20-20-504, përfitoni edhe nga ofertat e funditit, dhe me vetëm 350 lekë të vjetra në ditë do të keni pajisjen në shtëpinë tuaj. Faleminderit EcoSoft, ndërkohë duke mos dashur që ta humbasim si pjesë të programit ora juaj edhe hapësirën dedikuar pasyrës së shtypit, po shfrytëzoj momentin për të lexuar diku te rreth 10 minuta në vazhdim titujt e gazetave dhe mbasi rikthehemi telefonatave, është e njëjta gjë, thjesht kemi spostuar në pjesën e dytë, kështu që nuk humbet askush as si minutë kohë nga koha televizive. Do të ndalim te gazeta shqiptare si fillim, ku vendi i 11 dhjetorit, Bardhi i janë falsifikuar simbolet e PD-s. Asnjë autorizim për përdorimin e logos, sekretari i përgjithshëm, është e paligjshme. Foltoria s'ka lidhje me Nongrata. Berisha më 11 dhjetori themelojmë de facto PD-n. Edhe 100 vite të kërkojnë në arkiva, zgjejmë prova ndaj meje. Betejën për dinjitetin personale kam zhvendosur në gjykatë. E lexoni në faqen 2 dhe 3. Delegatët të bëhen bashkë në kuvendin e 18 dhjetorit, aqka si zgjidhet kriza në Partinë Demokratike. Berisha dhe Basha duke se janë shumë largë kompromisit, deputetja në Partinë Demokratike një qetësie frikshme jashtë saj njethe në kufit e patologjisë. Në faqen 4 dhe 5. Kadastra zbar listën e ret pronarëve për Tiranën, Kuksin e Sarandën, në faqen 22 dhe 23. Intervista nisë forma 2 alia i bashkimi familjar në Itali shumë më i arritshëm në përmjet projektit. Faqen 11. Opinion nga Roland Beko, dy fjalë për ata që falen në xhami dhe që e vendos ka Berisha se kujt i pranohet lutje. Në faqen 20. Opinion nga Skënder Minxhozi, mjegulla e formularve që mundëson mbajtjen e dy kuvendeve, në faqen 21. Ekskluzive zbulohet vendimi gjykatës së lartë në Greqi për mos ekstradimin e të kërkuarit Bledar Jambelli, në faqen 6 dhe 7. Historia. Gjigante shtatshkurtër bën 76 vjeç, sfidat dhe sukseset në sport për mjeshtrin Faruk Kalleshi, në faqen 19. Click Expo Group, fondacioni Dritëro Agolli, vlerëson fituesit e konkursit virtual artistik Dritëro. Fjo me Telegrafin, me lajmin kryesor për sot, drejtori Verdo bamirësi me parat e taksa paguzve, qeveria shqiptare do të ndryshoj ligjin për mbledhjen me forcë të borxhit publik për garancitë e lëshuara ndaj OSHE-s, keshit dhe ujësjellësit. Ndërkohë që qytetarëve për faturat dhe kamatat nuk u është kursyer as burgu, por kreu i kesh, i cili çuditërisht tenderon 650 milion lek për ashensorët e spitalit të Shkodrës, pa pasur asnjë lloj lidhjeje të gjithë heshtin. Pas 850 milion lekësh për parkimin e 10 makinave, ky është një tjetër skandal që duhet hetohet nga SPAK. Në faqen 7, kurvatra mblitet 250.000 dollar për delegacionin shqiptar në konferencën e paqes, emigracioni shqiptar në Amerikë në vitet 18-20 dhe vatra në drejtimin e Nolit kanë qenë shumë aktiv në mbrojtjen e çështjes kombëtare. Kërkesa e avokatit Erikson për presidentin Wilson që ta pranonte protektoratin mbi Shqipërinë. Në faqen 19, foltoria në Shëbas, Ali Berisha kalon oqeanin, në 11 dhjetor i themelojmë PD-n, diaspora rol themelor për shqiptarët. Në faqen 4, kushtetuesja nuk trajtoi thelbin e 30 qershorit, drejtimi për opinion të Venecia, te Venecia munges transparence, nga profesor Krista Qume. Në faqen 3, Frank Shkreli, drejtori i VOAS, pushofsh në paqe Bob Dole, miku i shtrenjt i shqiptarëve dhe lirisë Kosovës, përjesisht në kujtesën tonë. Në faqen 10. Politika e ditës, presidenti Meta, mbretëria e bashkuar, partneri rëndësishëm i demokracisë. Rama në Shëba, industria automotive e interesuar për investime në Shqipëri, paralelizmat, Kreshnik Çollaku, demokratët e voltore si serbët e Vučić.
Qytetari gjerman Hans Basha kërcënon CDU dhe Doris Pak në faqen 2 dhe 4. Ndëshkim për mësuesit pedofil, trondisin prindrit e të miturës, mësuesi e kyçte në klasë dhe zhvishte me biçak në dorë, dali zhytur në ortakërinë e dritave të kuqe, hetim mafjes dhe së falsifikimit të dokumenteve. Në faqen 8 dhe 9. Mbylles i pari Click Expo Group, Fondacioni Dritë Roagoli vlerëson fituesit e konkursit virtual artistik, flasin personalitete dhe përfaqësues të kompanive pjesëmarrëse, Kalekim Neon, cil fabrikën moderne në Tiranë. Flet piktori Leonardo Voci. Ekspozita Arte Moderne sjell në vitin e 28 krijimtarisë 300 piktura me një kod të veçantë deshifrimi. Në faqen 16. Opinion dhe koment mendoni për popullin dhe Adheun, nga i peshkëvi George Frendo. Në faqen 7 dëshkrimi përmbylljes PD mes boshllokut dhe mbështetjes absolute të demokratëve nga Fatbart Kadilli. Në faqen 5. Vjen me Gazetën Liberale, debat dhe për siglën e Partisë Demokratike, ndërsa demokratët mbështetës e Sali Berishës po bëhen gati për kuvendin e 11 dhjetorit. Selia Bluj cilëson të paligjshme përdorimin e siglës zyrtare të PD-s dhe publikimin e emrave të antarëve. Edhe antarësia duket e ndarë, ku një pjesë e tyre shprehin shqetësim për publikimin e emrave, e madje akuzojnë për falsifikim të firmave, ndërsa të tjerët publikojnë hapur firmat për 11 dhjetorin të pakënaqur me leadershipin e Bashës. Në faqen 2-3. Escobar në Tiranë 2 ditë para kuvendit. Vizita në Tiranë i dërguar i posaçëm i Shteteve të Bashkuara do takojë Ramën dhe Bashën. Në faqen 5, ekonomi dhe Covid, 1/3 punësuar paguhet me 30.000 lekë, mbi 60% punësuarve nuk arrin pagën mesatare. Në faqen 5, skandalin Greqisë ju pajis me pasaport false porositë si i vrasjes së komisarit Artan Cuku. Editorial Zgjohu Europë, në artikulli përmbyllës koment nga Ben Andoni, të bosh histori të vërtet në Shqipëri është si të gjesh utopin. Në faqen 6, ndërkohë vjen me standardin lajmi kryesor për sot, foltorja në SBA. Blinken u keq informua nga lobimet korruptive të dyshes Rama Soros, Berisha Basha u implikua në aferat e Ramës, e Rama mori peng pëdon. Në 11 dhjetor rikthejmë opozitën e vërtet. Në faqen 3, e kam parë vetë kushtetutën e re. Kokalari zbulon planin e PD-s pas 11 dhjetori, rikthehet si parti konservatore e njëjtë me republikanët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në faqen 4, Sir Stuart Peach, Meta, përshëndet emërimin e të dërguarit special të qeverisë britanike për Ballkanin Perëndimor. Në faqen 2, nga New Jersey, presidenti i nderit i Vatrës Juri Kim po shkatron pluralizmin me taksat tona është bërë palë me Partinë Socialiste. Young Republicans, mesazhi i kreut të rinjve republikan, përpiquni dhe punoni fort, vota ka rëndësi. Në faqen 3, opinion nga Ndriçim Kulla, çfarë është 11 dhjetori dhe përtej PD-s. Mbi 2100 emra publik kuvendi 11 dhjetorit, delegatët e Beratit, Dimalit dhe Poliçanit publikojnë emrat e firmtarëve. Në faqen 4, ndahet nga jeta senatori amerikan Bob Dole, mik i madh i shqiptarëve, një minutë heshtje te foltorja ngushëllon edhe Meta. Deputeti PD-s Kolliçi do të rikthejmë të rinjt që janë larguar në Amerikë për të ndërtuar Amerikën këtu. Në faqen 4, skandali lehti deputeti i Bashës Çollaku, demokratët e foltorës si serbët e Vučićit. Në faqen 5. Ndërkohë vijojmë me gazetën e përjashtme letrare kulturore Nacional, lista e ushtarakëve anglez që ranë për çlirimin e Shqipërisë, kontributi i Britanisë së Madhe dhe SBA-s dhënë popullit shqiptar gjatë luftës së dytë botërore. Shkrim nga Sajmir Maloku. Libri 1600 fjalë të urta është vepra më e fundit e shkrimtarit Lazaratas Ilias Bobaj nga Pertev Gaba. Ky artikull
Tradita e kongreseve dhe konferencave të jashtëzakonshme në Partinë Demokratike të Shqipërisë, si humbën zgjedhjet brenda partisë kryetarët nga Zem Ajdari tek Eduard Selami. Nga doktor Muj Buçpapaj e gjeni në brendësi. Elisa Lili boton librin Lideri nuk lind bëhet, një përmbledhje studimesh disa vjeçare. Libri është vlerësuar si botimi më i mirë i vitit 2020. Nga profesor doktor Luan Maltezi ky shkrim. Editorial nga Bujar Leskaj, doktor Ibrahim Rugova, presidenti historik i Kosovës, atë Anton Arapi dhe atë Gjon Shlaku, viktimat barbarizmit më ekstrem komunist, nga Frank Shkreli, kjo artikull, komedia, prefekti jashtëkohë për të sotmen nga Gjevat. Dëshira për të treguar, në faqen 11 nga Suleiman Mato, komedia bolshevike përvese perverse, prefekti dhe dekomunistizimi i teatrit kombëtar, nga Klajd Kapinova në faqen 31, mbetej në brendësi poezi nga Thomas Stiers Eliot, përkthyer nga profesor doktor Luk Buçpapaj në faqen 4, biseda me Smiq nga Sally Rooney në faqen 7, toka e kumbullave jeshile, fragment romani nga Herta Müller në faqen 6. Mona Lisa, poezi nga Ferik Fera në faqen 18 dhe 19, libri Vetvrasja diplomatike e Kosovës dhe Shqipërisë i Shaban Muratit nga Halil Rama në faqen 22 dhe 23. Kulti Kalashnikovit, fragment romani nga Konstantin Dhamo në faqen 13, në shkrimi përmbyllës shuhet aktoria njohur shqiptare, detaje dhe gjeni në faqen 8. Këto ishin edhe titujt e gazetës përjashtme nacional, përcollëm titujt e gazetave në këtë pjesë të dytë, në fakt, duke ju marrë pak minuta kohë në një moment të dytë, pasi koha është e njëjtë me gjithë atë. Ne rikthehemi në studio dhe vazhdojmë programin, telefonatat në 069-670-24 dhe 04-234-420, ora 7:45 në pjesën e dytë emisionit. Kemi telefonatë në rëtit, mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Po. Unë u kam marrë njën para, juve. Po? Po ben afer 2 muajsh. Për qëfar problemi, zotri? Po, problemi e se dhe, po që është betë unë në toko tite. Mhm. Se më mojë nume telefonin tipe të kohë gazetarë. Gazetarë s'ka arë për gjë. Po pëse s'më ke marrë më herët, po ke pritur 2 muaj? Po për 2 muaj s'ka marrë t'ju. Jo, pëse nuk më ke marrë më për para, thëmë, po ke pritur 2 muaj? Po s'të ka t'ja dote. E, kuptova. Duhet të pyes, unë kam përcjellë që në momentin e parë kur kemi folur bashk problemin tënd. Dhe duhet të pyes pas emisionit. Dakord, i nderuar. Dakord. Të falenderoj shumë. Hajde. Gjithë të mira. Ditë dhe javë të mbarë, ora 7:46 minuta, shkojmë telefonat, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Alo. Po, flisni, ju lutem, flisni, alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Do flisni apo ta mbyllim? Klodi. Po. Kam një problem për pensionin e gruas. Po, urdo. Nga viti 1981 deri në 90 nuk figuron asnjë ditë pune. Nga viti, nga cili vit? 81 deri në 90. Mm. Pse? Nuk figuron. Po pse pra? Pastaj si kemi bën nuk figuron, vetëm ditë punës të martesës. Arsyeja, arsyeja se ja u thon. Po arsyeja ku ta të zgjidhë, kam vajtë dhe sigurën shoqërore, po kam dërguar për në Tiran, ka së përgjigje, akoma që nuk ashtu. Kush ja u komunikoj që nuk logariten? Në zyrat e të sigurime shoqërore. Të sigurime, dhe sigurime shoqërore, nuk ja u thanë arsyen se përse, po jo, kanë djegur, kanë humbur, janë djegur e tjere, kanë disa arsye se përse mund të humbasin, nuk ja u thanë ju? Nuk më thanë që vajtë bërë një kërkes që ka punuar në kooperativ të shpis dhe e kuptove. Mund të gjopë? Edhe përgjigja së nuk e hardha akoma, më ktheu një përgjigje që nuk figuron. E kuptova, nuk figuron. Nëse nuk figuron... Në 81 dhe 90. Të kuptova, më të gjopë pak tani. Nëse nuk figuron, këto raste zgjidhen me gjyq, por me gjithatë për para se drejtohesh gjykatës,
Unë do sugjeroja që të shkonit edhe njëherë te sigurime shoqërore dhe të pyesit nëse ish kooperativa ku ju keni punuar. Po. Është pjesa asaj listës miratuar nga Këshilli i Ministrave për ish kooperativat problemet ku problemet e njerëzve do zgjidhen pa që nevoja për shkuar në gjyq. Nëse është pjesa asaj listës miratuar, ju duhet prisni. Nëse nuk është pjesë e listës miratuar me vendit Këshillit të Ministrave, duhet hapni gjyq. Faleminderit i dashur. Faleminderit ju. Ditën mbar, ora 7:48 minuta, ndërkohë ju mos frizoni edhe mundsinë për të dërguar mesazhe në Instagram në faqen time Klodi Karaj. Mirëmëngjes, përshëndetje. Klodi. Po, mirëmëngjesi. Më fal, jam ai që të mora të shtunën për na Vlora, për për atë numrin e kujt? Numrin e këtia e kadastrës drejtorit përgjithshëm. Jo, nuk mund t'ja u japi dashur. Po mirë, ka mundësi pasaj që jo, më, se neve ka arritur aty se nuk jam i autorizuar, prandaj më kuptoj dhe ti mua, të lutem. Unë po të kuptoj, po një gjë tjetër, ke mundësi. Po, më thuaj, më thuaj, më thuaj. Të vizetosh me ta të na lënë një ditë vetë aty. Çfarë problemi ke i dashur? Unë kam të se ta thash e një qik. Jam të si ajo pune priftit që vajtit qonë të atë në varrime kishma qiftin me vete. Dhe ikim nërtit se tani këto kur futeni në bon ironi me fet apo përfaqësues të feve, pastaj është duhet marrë një qik masa. 069-670-24 dhe 04-2344-720 përifërin të Hoxhallarët, lërinit të bojnë punë në tyre. Mosu nga troni me ta. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Lodi. Mirëmëngjesi. Por e kam një rrëmë. Por e punë në këtyre legalizimet, a vazhdojnë të legalizimet, apo jo? Po. Unë kam motër, që nuk e ka legalizur shpin. Edhe do t'i buja të përgjëturët. A e në fakt, kjo shpia është egzistu se kjo në nëftë, para nëftë dyqit. Po. Nëftë dyqit ka e rinovoj, e bojnë, pa paletë, pa gjë. Edhe i kërku një fotografi, që në qëmë, u bojnë të legalizimet. Kadastrë. E qoj fotografin, i regjisoj një emër, dikush ku ka qenë aty. Po. Edhe ka asë i lloj dhe primës ka bërë tjera. Në emër ku është bërë aplikimi? Në emër në zotë në shpisë. Po, unë nuk e njohë zotë në shpisë apo jo i dashur? Shpët, e ka shpëtim tani. Po babaj i shpëtimi? Po babaj? Teno tani. Okej. Okay. Të pyesim. Po, disa u nami bose. Kjo është gjë e madhe, po ku i lën vazhdore të bien nënë me fabrikë. Okej, okay, po e mbaj shënim, faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, ju lutem gjë. Po. Po, sa gjithë këto regjistrime të tokave të tjera, parcelet e që janë për hetë parë për regjistruar, sepse u do bën 8 muaj që i kam vëmendje me topografë të licencuar, me katastër të buqizës, dhe një herë tham që kemi vendim. Më pas tham, kur të mblidhet këshilli bashkiake, tham një thosë kemi mundësi, kemi gaku me punë. Po, ku ti drejton për këtë që nuk e regjistrojnë toka fare? Ku në kanë parcela 450 metra, problemi është ku në cilën zonë që të pyesim ne? Në zonën e buqizës. Në buqiz. Okej. Okay. Mirë, faleminderit dhe përshëndetje. Shkojmë me telefonat tjetër, ora 7:51 minuta, mirëmëngjes. Alo. Urdhë. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Për këta të përndjekurit. Ishte përndjekurit. Ishte përndjekurit, po. Aha. Që marrin këto shpërblimet, dëmë shpërblimet e fëmijet, të ashtu. Këta dy përshëmull që janë në Amerikë, nuk u interesa shumë. Po një pjesë ta përshemull që është këtu, si mund të është të përshemull? Nësë është pjesë atyre që përfitojnë, pa tjetër. Si mund është? Është pjesë atyre që përfitojnë, po. Morën kestin e parë, të dytin dhe të tretin, të ashtë nuk janë në këta fëmijët përshemull e tjerë, se të janë në Amerikë. Ska lidhje fare me atë. Nuk ka lidhje fare me faktin që kestin e dytë që nuk e mori, mund ta marrin? Thjesht nuk ka ardhur radha dhe kaq. Jo, ta kushërin të tjerë, për shembull, që ashtu e morën, vetëm iniciativën, për shembull, që ka marrë. Nëse nuk ka dërguar dokumentet, nuk e merr. Duhet bëj aplikim tjetër.
Edhe kesin e dytë edhe të tretin e merë. Po, nëse nuk e ka marrë bashkë me këta të tjerët, do thotë që nuk ka bërë dokumentet. Jo, kjo i bëri. Ata të Amerikës, për shembull, s'u intereson edhe nuk i bëjnë. Ata që nuk bëjnë dokumentet nuk marrin, zotëri, si do marrin? Po. Po. Shumë faleminderit. Edhe ju faleminderit. 7:53 ora, Violina shkruani edhe në Instagram. Në faqen time Klodi Karaj, ndërkohë presim telefonatën tjetër, përshëndetje. Alo. Alo, Blendi. Nuk jam Blendi. Alo. Po, urdo. Kë kërkon? Alo, një mëgjes. Kë kërkon, i zotri? Blendi. Nuk jam Blendi. Kërë nga bim. Alo. Klodi. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Më pëlqen shumë kjo, përshëndetje. Urdo, nga Korça i di? Po. Ejo. Nga Korça jemi, Klori, po, dëgjë. Ejo. Para e tre ditës të morën telefon. Fiks, po, urdo. Për çfarë problemi? E, të morën telefon për vitet e pensionit që s'mi kanë dhenë, këta më këtu e 5 vitë. Po. Kur më ke marrë telefon, me çfarë emri? Me emri Plumb Serjani. Plumb Nazmi Serjani. Prit edhe pak, se s'ke... Plumb Nazmi Serjani. Prit përgjigjen Plumb, se e shoqja pas kam për cilë. Dakord, faleminderit. Të presim përgjigjen. Ha, jepi, ke diçka tjetër? E kam diçka tjetër. Ah, okay. Ashtu. Kam çupën me shkollë të lartër, përgjithë me thesar ka punuar në kohën e Saliut, domethënë 8 vjet. Kohën e Saliut. Kam kalën pa punë 8 vjet. Aha. Edhe nuk e lën ty as gjikundi. Është shumë e përgatitur, me 10 ka dalë. E universitetit e kam marrë si pedagoge. Mhm. Për seri e ka kohën universitetit, këta nuk e lën. Do më kërë qeveri nuk e le. Se për më përgjoni këta zagarët këtu, janë ja dy veta këtu pranë që i kam unë fshatë, mm-hmm. Ta aparatorë për më përgjoni ja dy zagarë. O, oh, bo. E kupton? Po, po. Esh. Po ka aplikuar goca... Pa da e rikësejës dhe rikësu që nuk shtjarojmë i do. Ka aplikuar vajza në ndonjë vënd puna, po jo? Për ndonjë vënd puna. Po ka aplikuar edhe nuk pranojnë. Nuk pranojnë. Bile, vinë... Për dera ishte në bashkim bilisht, nuk hymin do të brenda. Dëgjohet Zagari si prigjon Zagari. Po ti... Po qke mogë të qifja rastës atene, qke dik të për para. Shiko, o inderuar. Po. Ne jemi në publik të nuk ke sepse e shanë në mënyrë kaq vulgare. E shaj atë person që me... Që po jo të shesi ka, po ju jeni në publik të si munda... Po mimi, dakor, po ne jemi publik të ju dëgjoj njerëz, në na prinder. Dakor. Dakor, se kam gjera tjera, sa ata e u, që kanë bërë, ata ka që mua. Po jo, ti ke gjera tjera, po nuk mund të flasës dhe nuk mund të thuar gjera me këtë loj gjuhë. Si dakor. Dakor. Po hapër tani, se sësht, nuk është etike, kupton, ne në ndjekin nëna, gjyshër, prinder. I kam ajtë nga më zemë që jo. Në mënyrën se si zjedhë për ti sjaruar apo për ti thonë gjërat interuar, nuk ikën shumë gjatë, kështu që... Nuk dina s'kërkojnë falje, shumë e vështirë. Në vërtet në rëtilë. Po s'kemi zbëmë, do i pranojmë. Është vetëm një gjë që nuk shmanget, domethënë, sepse ajo thuhet. Në momentin që thuhet mbaron, mbyll sa duash pastaj. Telefonata e fundit për këtë pjesë të dytë, mirëmëngjes. Alo. Po. Po Kloti. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Jam një banor këtu që te Xhaku, lutem. Uh-huh. Edhe kemi gjendën e vizitës këtu ke qendra 10, domethënë burrë këtu s'ka më ka doktor më kirurg ka 8 muaj. Ku nuk ka doktor kirurg? Ke qendrë vizita 10 aty. Te 10-a. Ne prej sa kohësh? Ta kam pi 6 muaj ka dalë pensioni ai edhe ne jemi moshë 70 vjeç tashti dhe na jep para komandimin mjeku familjes se shkojmë na ure tabakëve ke qendra Njishi. Tu ta përcjellim shqesimin sapo të mbaroj misionin me gazetarë. Faleminderit. Ne kemi në mend e thoni prej çik asaj zonjës ministre se ajo. Po, pa tjetër. Shkëm reklamat dhe rikëthejmë pas pak në pjesë në tretë emisioni. Jemi këtë në studio në pjesën e tretë programit, ora 8:04, 2344, 720 dhe 069 670 24, në dyrumat e telefonit, që përmes e cilëve i mund bëni pjesë e programit, edhe për sot si kundër mund nashkruani edhe faqen time në Instagram, Klodi Karaj. Mirëmëngjes telefonata, përshëndetje.
Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zotëri, unë kam bërë një ndërhyrje në një operacion në mendorë. Dhe kam një sa javë që kam dhënë. Të shkuar. Më faleminderit. Më tha atje që do të bëjmë një disa analiza. Nga spitali më dhanë të shkojtë. Po. Era këtu në ambulancën e qytetit tim. Dhe ma dhanë atë letrën ato, po unë e mërë në nëndorë, vajtë në ambulancën e. Edhe tha me 6 janarë. Të me thonë analizë kontroli mas operacionit të bëhet rreth 2 muaj më vonë, nuk e di. Dhe thonë janarë, po, aty është shkruajtur të bëhet analizë urinë e kulturë këto mas 2 javësh dhe mas 1 muaj eko abdominale. Kjo është me vudurin kokë. E ka shkatrur këtë sistem mërtiri, zotëri. Të merë. Pra ne dhejmë që nuk e di se si mund ndikoni ju dhe ministria këto. Këta e kanë privatizuar, ka vënë privati, zotëri. Bërën e analizët. Ato si që duhet ka një kodë veçanë, që më bëjmë 50 analizat, 20 e sa mund të kene, edhe bëjmë. Po, e qartë. Edhe ne tjetë shtorët ajo, pritja, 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 mund të shqyri të bëjmë me 6 janarë. Po, bra. Nuk e di, dhe. A di e kam të gjua shpesht e fakt, dhe qështja është që nuk e dim se pse funksionon kështu, e? Edhe, për, edhe të mendosh që bët fjarë për një analizë të... Të thjesht le të themi. Të thjesht fare, pra, ma ne më them, do të dërosh të pagush, ne jemi të smur, invalid punë, pensionistëm, të tash. Ok, me gjitha të... Me gjitha... Në punin mirë, merja di mikrofonë, shkoni kërë ministre... Pa, atë po ju thoja, me gjitha të një do të raportojmë si shqesim të ka autoritetet më të lartë atë ministrisë shëndetsis. Ju lomë. Dakord? Faleminderit. Me shumë siguri që po. Faleminderit dhe juve. Shkoj me telefonatën tjetër, më mëgjes. Si e lush? Faleminderit zot. Na bërmë një për këtë fest që se kena. E lush me mish se është a deti. Po bra. Çfarë feste është? Hë? Çfarë feste? Festa shëngullit. Ah, okay. Gëzuar, nuk e dija. Po po, është sot që. Shumë mirë. Super fare. Po, ne po na shë bukur se ti të ndui këtu. Hm? Si the? Po na shë bukur, po vjen, po na shë bukur se na të bëjë të ndui me blektërie me tëna. Pse? Ka përmbytje, çfarë ka? Se s'ka në shumë shi, apo jo? Lush! O? Oh. U përmbyt dhe linja telefonit? Mirë, 04-2344-720-069 670-24, ora është 83 minuta. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Për shëndetje. Për shëndetje. Po. Jam po plan nga tjerë, kam një problem. Bashkia nuk t'jep një vërëtsim... që e doa vërëtimi që matë e ka bjerët të kë taksa vendore. Si, vërëtim që? Që i matë ka deru lekë në bashkje. Ata nuk të rapin bashkje se ato, me jetë vërëtimin e që ka qërë veteran lukët. Qëfar lekë është ka derdur, babaj? Të taksa vendore, të taksa vendore, bashkje. Të taksa vendore, bashkje. Sekunde, kush ta kërkon këtë dokument? Ma kërkon avokati. Po për çfarë? Për qenë gjysor. Po nuk ka dokument të tillë, sa është në sistem taksat që janë paguar, dhe nuk janë paguar në mënyrë veçantë. Taksat janë paguar për mes faturave të ujit, të dritave, të kësaj. Po, kuptoj, po ata kërkojnë qigja me herë, dua... Po se nuk ekziston, po nuk ekziston një dokument të tillë, si të ta japim për të tillë? I thash, nuk ka, e ka thua, babaj ka dhe u ka 3 vjetë që a dhego. Po. E kim qërë gjithmonë të që da ditë. Po të farë, në të farë procesi gjysori jeni ju? Dhe të apelit. Po për të farë objekti, për të farë që është tje? Për shpje. Për ku hynë ajo e taksave, më është palidhje? E to avokat për asurë që... Po ku ta gjej, thuj avokatit? Dhe bashkia, po ta i... Po nuk kam, o nuk ekziston një dokument i tjilë, vërtetim që ke paguar sitë? Jo, që ka paguar, ata kërkojnë që dëshmin e veteranit, bashkia. Aty në ekziston fare si dëshmin e veteranit luftës. Nuk ka, aty. Po këto në lani? Më nga trove tani. Po dëshmin e veteranit, ka që veteran baba juaj? Po. Nuk e keti këtë dëshmi? Jo, nuk e kam. Po pse?
Këndi ku nga gjemë, ose ka shuar, e kemë shuar të varri, të bimu në lagjani. Po si keni shuar dëshmin e veteranit e varri tani? Nese, nese... Masë kemi shuar, masë më këto nuk e kam, të është më abeni, nuk e kam. Ata thonë, duham dëshmin e veteranit. Si mund zhive kjo në bashkisë? Nuk e di se ku mund mere... Në djeti, nuk e di se ku mund mere një dëshmi e tilë, duhet të informohem njërë për këtë, më lër një numër telefonit, luta. A, ty është numër telefonit. Okej, falinderit. Gjithëmira 04-2344-720-069-670-24, dhe sa qef ka nërtili kur thonë kështu, atë e keni, se nëzirë kështu, dhe më thome njëherë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mi mëgjes. Jam i kyqe thonë nga Berati. Po. Ule zërin televizorit, lutem. Po, në falë. Kam punuar në ekonominë kooperativ 12 vjetë. Po. Dhe 6 vjetë i kam të plota, me nga 220 vjetë pune. Dhe 6 vjetë janë me nga 280. Po. Mi po, ku ka dalë rënditja e viteve të punës, më mungën 4 vjetë. Këto që janë me ditë mangut. A më lidhen jo. 3 vjetë për një? Jo, nuk lidhen, shumë lidhen si ditë punë, nuk lidhen si vite. Dhe nuk të hiqen si vite. As të mblidhen si vite, as të hiqen si vite, po mblidhen aq periudhë sa ke, aq ditë sa ke. Je, më dëgjoj. Të dëgjoj. 6 vjet jam me ditë plota. Po. Dhe 6 vjet jam jo me ditë plota. Po. Maksimumi do të jetë 220 pune. Po. Po këto vite që jam jo me ditë plota. A vjen... Po nuk llogarit, po patjetër që po. Çdo ditë e punuar në ish kooperativën bujqësore të llogaritet, por llogaria nuk bëhet kështu që nëse ti për 2 vite ke 120 këtu dhe 120 vitin tjetër, të llogaritet bëhet 1 vit. Nuk llogaritet kështu. Jo, nuk llogaritet kështu. Llogaritet si ditë pune ato që i ke mangët. Faleminderit. 87 minuta 04-2344 720 069-670-24. Ora është 88 minuta, mirëmëngjesi. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Po, ja. Ta ulu. Ku të lëmë? Alo? Urdha. Urdhroni ju se ju telefonua dhe uleni zërin televizorit. Ikim me telefonat tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-24, kërkojnë ndjesë, por këtë dini që me zërin lartë televizorit e kemi të pamundur që të komunikojmë, kjo për shkak të nga tresës që mund të ndodhë dhe ka ndodhur me veten. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mi mëgjes, zotëri, mirë sa erda. Në nga shkodë e janë, në shabike, në komorë morë përja, një javë të asë, ka të bitë. Mhm, për qëfar problemi? Në pensionit, urdo. Po, për qëfar problemi, po thoja? Kam 35 mujë, kam dalë 69 vjetë pension, që ka fëllu pensionit, vitë tjera s'mi kam vëmë, gati 3 vjetë. Ku ke punuar këto 3 vjetë e the? Jo, 3 vjetë që kam punu, kam marë venimet e gjikasë, që i parasin që kam punu, para ja vëmë dëshë gati me ju. Një sekundë, prit pak tani. Gani Sadiku. Mos u largo pak. Jo. Ku jemi? Gani Haxhi Sadiku. Bravo. Po pra, po e dim, unë nuk bëj kot sikur shkruaj, jo, se disa prej ja i shkruaj. Disa prej njerëzve kujtojnë që unë bëj kot këto gishtat kështu kur shkruaj. Jo, pa buaj, ja çdo gjë. Dhe ti je 69 vjeç. Faleminderit, po. Dhe ta ka lidhur. E di. Thjesht nuk kam marr përgjigjen dhe po pyes sërish nga sigurime shoqërore, dakor? Se kam çuar. Gani Haxhi Sadiku 69 vjeç. U bësh 150 vjeç jara bile. Po që do 150 vjeç ama ndori vetëm 150 vjeç. Më 140 aty edhe mbyll atë kapitull. Faleminderit dashur, faleminderit shumë. Për telefonatë shkojmë tjetër, alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhron. Si vjen Klodi? Mirë shumë. Mirë që jemi. Ule pak zërin televizorit, lutem. Patjetër. Mirë, si dukesh? Mirë shumë. Mirë, më të bëja dy pyetje shpejt e shpejt. Po si jo?
Bashorte ime del me 25 mars 2022-in, që mu shatë në fjallë. Po. 61 vjerë sa i pi. E kur i bime dalë me marë pensionat taj? Në muaj në korrik të 2022-it. Në korrik 2022-it, e? Po. Po, po unë që këm dalë ka 4 vjetë, folet për këtë shpërbimet, jo e sigur dhe ngrijet, nuk e di se sa dhe ngrijet, po sa është, e kur bot jenë, qarë muaj? Sila, si edhe njëse, nuk të dëgjova, si e kishe pyetjen? Unë dhe për vete, të lasë për vete në time, kam darë para 4 vjetës. Aha, lërë, lërë. Po? Dhe, si e cilë mëshë akoma 4 vjetë, 2019, mon, 4 prilë, sajti, 3 vjetë. Po, po. Edhe kur, ajo, si e shërbimje, po flasë për të ngritjen që është të referuar që sigur të ngrijen pensionet. Po. Në sa përqind, se unë se kam një dhe, është thonë me 5%, por mbete për të parë se sa do tjetë pastaj në fund. Dhe kur rinë përqi? Vitin e arshëm, pra 2022-shin. Nuk është saktusin, e mora vërë, si vite? Po. Falinderit. Falinderit dhe juve ndërruar. Në gjithë mirat, shkëve telefonat tjetër, alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, urdoni. Si, jeni. Mirë. Kam bërë një ashtu një çështje tek juve para një muaji ca nga Berati flas, Bashkim Alien. Po. Për punë pensioni që nuk më japin nga dita që kam marrë vendimi i gjyqit të formës parer deri sa nga mosha që të pension deri atë ditë. Si kemën? Bashkim Alien. Kam dërguar me Instagram, dërgoj vajzës, dërgoj dot. Pensioni i Zotit Bashkim Aliaj është lidhur sipas rregullave dhe ligjeve të Institutit të Sigurimeve Shoqërore Tiranë. Dhe lidhja e pensionit është bërë konform vendimit që ka marrë gjykata kohë më parë për rastin e Zotit Aliaj. Megjithatë, nëse ky fundit ka një pretendim të caktuar mbi mënyrën se si është procedura apo edhe masën e pensionit, mund të bëjë një letër zyrtare dhe e dërgon në Drejtorinë e Përgjithshme të Sigurimeve Shoqërore në Tiranë përmes postës ose fizikisht. Faleminderit. Edhe juve Zoti Bashkim. Gjithë të mirat, shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhrojnë nderuar. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Nga Fieri i flas. Kemi një dy probleme për këtë shëtërcin. Po, më thuaj. Të shi, do smurësh, do vesh në spital, ajo thot do të bashkë në miku familjes. Miku familjes vjen një njavët, futët në aplikim, nuk ka vend të ta, të muaj. Si nuk ka vend të muaj? Pëpse është me plotësim kuotash ajo? Po, ku di unë, vajta ka vajtu trekat herën për zemrën, të kardiologu nuk ka vend të ta, jo, se janë të zena këtë muaj. Flitet për janari, po, thashu, presim me për janarin? Nga flisni ju? Nga Fieri. Mi e bi numër telefoni? Po, dhe i tjetër për këte shpërblimin e lovet. E kujt të lobëve? Gjallë, lobëve. Mm. Ka thënë, gje do japin 100.000 lekë të vjetra për lobë, vajta o aplikuam me vrapë ne, të shi vete atyën prit, se kur prit. E kuptova, me e bjë numër telefoni? 069 58 32 519 069 58 32 590 Po, ne, unë kam bëjt duhet në dryrën zemrë, duhet vetë bëjt një konsult me mjekun, me rekomandim. Vete për rekomandim nuk ka vende, dhe ta, janë zemrë. Okej, ma the njërë, falemderit i dashur, gjithë të mirat. Shkoj me telefonatën tjetër, mirë mëngjes. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Flisni luta, mirë mëngjes. Klodi. Po. Mirë mëngjes, a respekt. Mirë mëngjes, falemderit. Unë jam ai personi që të kam marrë një dy herë për punë e kadastrës Fierit. Ka më kthyer ai përgjigje? Emri? Aslan Hoxha. Emri babaj Zekir. Por më parë më thënë që s'm kanë kthyer përgjigje. Për për hipotekë apo për legalizim? Në kadastrën Fierit. Po pra po për çfarë procesi, legalizim apo hipotekim? Për certifikat punësie, kam vitin për hipotekë. E kuptova. Emri dhe njëherë lutem? Aslan Hoxha. Vete atje... Dosjen e ke në shqyrtim dosjen, Aslan. Përdo? E ke në shqyrtim dosjen. Por e ka vite o Klodi. Aslan, do përgjigjen që më kanë dhënë apo interpretimin tim? Shut kanë thënë Aslan Zekir Hoxhaj. Po, është në shqyrtim dosja për këtë rast. Pastaj...
është në shqyrtim? Po. Të vendi i atij është Lodi. Faleminderit Aslan. Faleminderit se tani, domethën kjo është tepër të më besoni me gjithë respektin dhe duke e kuptuar 100% në problemet që keni, por unë them që sa më shumë ta racionalizojmë kohën televizive, aq më mirë është për gjithë të tjerët. Dhe në momentin ku marrim një përgjigje, si në rastin konkret që dosja është në shqyrtim, presim edhe pak, ditë apo javë, dhe ti ngacmojmë sërish ata të institucionit se çfarë është bërë. Çdo gjë tjetër pastaj e thon, pas sa përgjigje nuk ka vlerë. Sepse janë të dëgjuara dhe të përsëritura. Unë di çfarë do thoni, ne kemi vite, ne kemi qenë atje, na sillin vërdall, nuk na japi përgjigje, askush nuk thot ndonjë gabim të veten që mund të ketë bërë në qoftë në aplikim apo qoftë edhe në marrin e përgjigjes dhe që nuk tregohet. Megjithatë, në momentin kur përgjigja vjen nga një institucion i caktuar që X gjë është në shqyrtim, të presim pak ditë apo javë dhe më pas të pyesim në një moment të dytë. Mirëmëngjes, telefonata, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Jam një zotëri nga Korça. Po. Në datën 4 dhjetor të 2017-ës kam kaluar i para një fakt e shkoj në Nën Tereza. Si përëndim, vera 3 unazë atje, basë 4 muaj dhe në datën 9 maj, më blokuan unazat e kam vajtur në vija në privati në Ndërkovi Shtetërori, po. Kam bërë 3 bajpase. Mm-hmm. Si përëndim, kam që nga datën 9 maj të 2018-ës, nuk mi apin asë kem, asë i përgjeje. Po pse, ndoshta së të takon? Jo, më takon. Po që kush, takon, kush e thot të takon? Po më takon se unë menja kem. Po pse, pse nuk të japin tani pra? S'ma japi, thonë mua, je siguruar kushte invaliti se isha siguruar përshëm në 2015. Jo, nuk je në kur, do të riaplikosh pas 6 muaj që tash kur ke marrë përgjigjen. Por e unë po bëj 4 vjetë. Po pra? Kur ke aplikuar? Edhe kam hapur, kur ja kam e në gjykatë sa apelit me avokat. A e ke në apel çështjen? Eh. A e kuptova, duhet prisë një vendimin e gjyqit i tashur. E di, s'kemi të që bëjmë. E di që është diçka që nuk pret, por pa u marrë vendimi formës prerë se çfarë parashikon në rastin tënd, nuk mund të bëjmë asgjë. Shkoj me telefonatën e radhës. Mirëmëngjesi. Alo. Klodi. Po. Me ju qa, ju Klodi. Po, Klodi jam. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Jo, zoti gazetarë. Po, urdo. Një mi qëtëtarë nga Shina Prente në rrënjën Divjakës, bashkë e Divjakës. Uh-huh. E për moshën e pensionet 25 shtatorë. Për i difeko e gjimit që mu ba mu, një analurën atër, i bënë rëpër e dytë, nga i bëmënd, e këne, asë në këmë përgjigje, asë lek, po për qëfar, për qëfar e keni bërë kërkesën, zotëri? Por da? Qëfar e keni bërë kërkesën? Për çfarë? Për çfarë? E kam mos datë në pension 125 shtator. 25 shtator dhe deri tani s'ke marrë asnjë përgjigje apo jo? Po na. Nuk e marr asnjë përgjigje them. Jo, nuk kam marr. Po doni. U jam me telefonin. Dakor, dakor. Po kush kur kesin mos i më bën telefon se nuk di me telefon. E kuptova. Emrin si e keni ju? Sabri Budani. Sabri kush? Budani. Budani, po babai? Jafer. Ok. I pagova një 400.000 lek, e në asisten, 300, sa kom pagu që më dhënjëj. Ok. Mirë, shumë faleminderit për telefonatën. Gjithë të mira, shkoj me... Po? Nesër, pas nesër. Ok, ok, dakord, faleminderit. Shkoj me telefonatën tjetër, mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Klodi. Po, urdhoni. Shëndetje i dashur. Për shëndetje. Po, pi kafën të shtëpia. Të bëf mirë. Faleminderit. Kam një problem personal, se jesh mora. Vjeni gjallë më revolucion, dhe një zhjithë në këtë emision. Faleminderit. Probleme aqë serioze janë, për një nasa janë gleta, për ne si gjithetarë që jeshtë në vendë janë shumë serioze. Po, bra. Falenderit shumë, që jeshtë. Shumë falenderit juve. Falenderit vërtet, shkojmë me telefonatën tjetër, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje.
Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Më zgjon. Çka? Pse largoj? Largua vet. Çudi. Presim telefonat tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo, po, urdhoni. Uleni pak zërin televizor. Telefon me Klodin. Uleni zërin televizorit. Klodi jam. Po. Uleni zërin televizorit. O, Klodi. Urdhro. Mirë, si që bimi njërë. Po, mirë. Respekti. Shukalin derit. Kemi derdhën në përsiguracione 17 vite. Mhm. Siguracion me vullë, me film të... Këtu në Kamzës, po. Të shefit mos Kamzës, edhe në fund fare neve imi pa pension sot, nuk e ka njohë nga 38 vite pun, pse? Gjëset në gjithë siguracione, 9.000 lek. Edhe ka 2 vjeqës alatna, dhe se ajmë përgjë fare, dhe jo sa më njëve, dhe me shkumë gjysh pak të vendime, në nëzime, më njëzë vendimet. Tani nuk e di, si të derisht në kështet, me vullë me firmë, me të pare në bankë i tjerë në 17 biti i tjerë në bankë, se përse mora dhe tukën bashkëti që kom tukë edhe i kam me menetëri, mrapa komo me hipotekë, mrapa me hipotekë, edhe s'mi ka njohur 17 biti, të shio pa pensionë. Po ku ka qënë këto 17 biti, ku ka punuar? Ku kemi të situacionë e 17 biti, kemi morë që kemi tukë, bashkëti, kemi tjerë në pare në bankë, ka logurit vite të shefi i kom të situacionë. A keni kontribut vullnetarë? Po, bravo. Po si keni, qëfar, dëgjot. Dhe si ka njohur dhe një dhe presi, e u pon ty vjetë që... Arsyeja. Po shkëm një dhe në gjyqë e koma, së përnabim e ndimit e koma, alja. Arsyeja pëse nuk e ka njohur? Arsyeja se, në qatë më të matok, ne dhe kemi morë, këte kemi morë, në ca vite më matonë, dhe sa këtu, 17 vite nuk e kini me... është, po pra. Ka daqë, që kini me... E, kuptova. Duhet të prisin vendimin, duhet të prisin vendimin e gjukatës. Po, duhet të prisin vendimin e gjukatës i nderuar. Shumë falenderit. 8:23 ora, shkojmë telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Emisioni Klodi. Klodi. Klodi jeni vet. Po, dora vet. Përshëndes, Klodi, jam një banor nga fshati Kurian. Po. Kam të guar dhe i mesaj, a ka mundësimi që mund të komunikojmë bëhon bashkë? Flistin, për qarë problemi keni? Po, kam një problem pronsije, ca letra, ca... Ma thuaj, mi, ose mi bëdumër telefonit. E numrin e telefonit e keni, u kam dërguar një SMS te ky numër. Ku më ke zgjuar? Nuk lexojnë mesazhet e ky numri zotëri. Dakord, 069. Një sekond, po. 720. Po. 3535. Okej. Okay. Shumë faleminderit. Faleminderit Klodi, dhe kam shumë të mirat. Faleminderit për telefonatën. Shkojmë me tjetrën në 069 670 24 dhe 04 2344 720, si edhe mund të shkruani edhe në faqen time të Instagramit Klodi Karaj. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Po. Si kaluat? Mirë. Për misionin. Shumë faleminderit. Dhe isha të bëja një pronqim, një kërkes. Unë jetoj në telefonin nga Tirana. Dhe dhe të dhja përse për këtë autobuzave. Kalamaj që janë në shkollë, klasë parë, klasë 2. Se duhet të paguaj aju abonen 16.000 lekë si një punëtor që punon në punë. Po, pra. Të nuk ka ndo një loj ullin, ndo një loj abonen, ndo një loj... Absurd është, në fakt. Jo, është diçka që nuk e kuptoj dot. Mhm. Vazhdim çuni, mësh kam dy kalamaj. Një çuni një kockoc është në klasë 9, çuni është klasë 2. Dy abonej thën 32.000 lek. Një soi si un çam në punë, një soi si ai tjetër që punon me 300.000 lek, 500.000 lek që si ka. Po bra. Do të ketë një zgjidhje për mendimin tim. Patjetër, absurd është, po shpresojmë që ketë një lloj qasje tjetër. Faleminderit zonjën për telefonatën.
O shkoj me tjetrën. Alo, për shëndetje. Mirë mëngjes i plot. Mirë mëngjes. Ure shtetë të mira. Urdhro. A se shën tjetër në botëve të falendrojmë me zemër, dhe është me të pështetë me të kajken, edhe të rujti modi, zote, kalo shëta më... Falenderit, shkoj me telefonat tjetër në 04-2344-720-069-670-24, jemi në pjesën e tretë, telefonat e fundit për këtë pjesë të fakt. Alo, për shëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Alo, për shëndetje. Për shëndetje. Jo, nuk kisha asgjë, për të vetëm diçka të vogël. Më thuaj. Të gjithë këta që nga mbreti i Zogut deri në të këta pushtetarë sot duhen vënë të gjithë parë dy feku. Pse ka kisha për të? Mirë. Respekte. 069-670-24 dhe 04-2344-720 edhe në faqin tim të Instagramit, po ashtu me emrin Klodi Karaj, mund të shkruani për çdo problem që keni. Telefonata, mirëmëngjesi. Me qësë ishte shkurtër. Po, urdhoni. Klodi në plasë. Klodi janë. Një më një zonjë nga rrëtë të ushtet. Dhe kam 3 viti që kam bo ankimin për dikaturim. Dhe më shdojnë asë një vidhje. Për çfarë se dëgjosh me shumë vështirësi? Për çfarë nuk t'ja bi zidhje? Nuk është bërë si zidhje, kanë ngele ato dikaturimet, ato nuk janë hesh mui që kam bërë ankes. Qfarë nuk janë hequr? Nuk janë, ato që kam bërë ankes, për muaj që bërëshin për dikaturim, edhe janë akoma... Ndërkoj keni paguar, apo nuk e keni paguar? Ato që kisha, i kam pagur çdo muaj. Tani më vazhdon mbi faturim lek shumë. Edhe bëna ankesë, kam 3 vite që të pres për një zgjidhje edhe asnjë zgjidhje. E kuptova. Ajo do jetë në sistem, nuk do hiqet asnjëherë, kështu që ju mos u shqetësoni, thjesht nuk do ta paguani. Po, patjetër, normal. Për sa kohë nuk e keni konsumuar, nuk do ta paguani. Faleminderit zonj, shkojmë në reklamë, rikthehemi pas pak në pjesën e katërt të fundit. Tani kemi studion në pjesën e katërt të fundit të programit 04-2344-720 dhe 069-670-24 dhe në Instagram në faqen time Klodi Karaj. Mirëmëngjesi. Mëngjes Klodi. Po. Gjevdet Tuga jam. Po? Në fushë zjorën. Po. Kemi problem rrugën, Klodi. Nuk kena ka shkim ke puna tani. Si nuk keni ku shkoni? E ka më të ujti. Edhe rruga është e blokume. Asi herë këtu kene nuk ashtë investu. Pra shtruat rrugë. Pra sot pushim ju? Sot? Jo, pushim nuk jena. Mira rreto me dala që ke rrugë pa togu. Ose me helikopter. Ose me helikopter. Ose me shku me dalë në fushë Mamurës për me dalë ke puna. Të merë. Ku edhe njërë? Në fushë Gjorëm. Në fushë Gjorëm. Po, rruga po të vini tani është... Besoj që është një problemi përsëritur, apo jo? Po, është problemi vazhdushëm. Asi herë këtu këna nuk është investu. Ashtru asfalti, fushë kushë, gore, gurës, rreth për rreth, rruga jo në asi herë nuk ashtru. Asi herë investim arë këtu ke kjo rrugë nuk ka. Edhe kena problem në ujtë e pishëm. A njëllë kjo zonë këtu mazdore, në taksat i pagujmë, gjitha i pagujmë, makinat në shkatrohen. Së si do të vej kjo halë jonë nuk e di. E kuptova, të pyesim, faleminderit i dashur për telefonatën. Shkoj me tjetrën, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje në Mallakastër. Po. Kam kunatën. I shoqi ka qenë në marrëdhënie pune private, të siguruar. Ka një vit e saj që i ka humbur jetë. A përfiton në një nivaj pensioni që kam i vajtë dhe sigurimeve dhe nuk në këtë një përgjigje. Si ka qenë siguruar, se kuptoj? E ka qenë siguruar në punë private. Po, edhe? Edhe? Ndenjë një vitë në kemp, java firma, lekët, e tani e shoqa, apo fiton e gjenë si kërë familjare, apo nuk fiton. Qëfar në një gjëtë përfitoj bashkëshortja, se kuptoj? Merë pa punë, djali pa punë, vetë pa punë. Pa merë kemë, djali? A gjenë ashtuje sigurime, apo jo? Jo, sigurime të jam për pension, pa a merë kemë personi, pra? Personi ka ndërruar jetë.
Aha, ka qenë në pension apo në kemp? Jo, ai ka qenë në punë, marrëdhënie pune. Ai kuptova. Çfarë moshe ka bashkëshortja? Bashkëshortja është afër 60 vjeçave. Duhet të shkojë te sigurime shoqërore. Kemi vajzën nuk kanë kaqë këy bashkë këtuja. Po çfarë ju ka thënë kur keni shkuar zotri? Pardon? Çfarë ju ka thënë kur keni shkuar? Nuk fitoni 20.000 lekë, kërkon të ta dekumentojë. Faleminderit. Okej, faleminderit zotri. Për telefonatën, ora 8:32 minuta, kjo është pjesa e fundit e programit. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Mirë shumë. Para një 4-5 ditë kam marrë në telefon, jam në bashki e Patosit, po? Për çfarë problem jamit? Me emër? Amit Likaj. Amit apo Hamit? Likaj, po. Amit apo Hamit? Me ha, Hamit. Hamit. Jo, nuk më kanë kthyer përgjigje akoma, Hamit. Do të njoftoj vet pa merak, dakord? Gjithë mirat. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Plotin. Urdhro. Do të përshëndes ty në Erdilin e gjithë stafin tët. Ju faleminderit. Po, Plotin, falenderoj edhe për këto publike që bën ora news me rrugën Loni Ligori me atë stit. Për kë rrugë? Sa keq dëgjoj. Rruga Loni Ligori edhe para një sa ditësh. Okay, po, e di. Patjetër. Po mi, problem është, ëh? Po, falenderoj. Tani nuk janë liçene për oqean aty. Me këto shira. E qartë, shpresoj të rregullojmë. Isha në fundjavë në Skraparo, Ploti, ndonë një miku im rrugën aty, thash, po çfarë thua më? Un jam afër qeverisë, afër Lalierit, i thash, edhe makina nuk lahet na njëri, thash, aty është kerm dynjaja. Po. Ta gjuna. Është gjuna gjitha lasë, sa do futesh aty, do bëhet makina. Po, pra, po ti laje do njërë, ta shurë, që në gjyre ka? Jo, bëshaka. Do dalë rrugve edhe e prish edhe lutë, do bëshaka. Dalë të zemë, se po, pra, po. Me nënën të e prish. Bëshaka, po, indirruar. Po, që i thasha ditë, mos kërko rrugë si këtu, i thasha, prit të bëhen njërë ande, pasaj kërko këte. Po, pra. Po, prap, më të mira janë ande, o, Klot. Është rrugë e keqe, po s'ka liqene, kuzet e ne ka liqene. I gënu, i së është pjerët. E, bravo, falenderoj o këtë për një qëtë. Gjithë mirët, falenderit juve. Rosh. Okej, okay, shkëm e telefonatën tjetër, mi mëgjes. Ndjes, po për shëndetje. O, si e mërë Kloti? Mirë shumë. Po, të kam shtu mërë burë, të kam në telefon. Kush jeti? I me katër e usë, jam. Kam shtu mesaj, tani. E di, sa po të më vi përgjigja i me, do t'a japë, po ti, se di pse je ka që pa durushëm. Në momenti që vi një përgjigja, unë e japë, se nuk më duhet mua, nuk më vlen mua, më kupton? Faktit që s'të kam shkuar të thot që endë se kam një përgjigja. Oke, okay. Halo, për shëndetje, që di e ma. Po, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, jam një person nga Elbasani. Mhm. Kam 3 vjetë që kam dalë në pension. Po? E kuptan? Kuptaj. I me 23 vjetë punë shtetit. Uh-huh. E kuptan? 23 vjetë. 23 vjetë i kam pasë në polici, të Elbasanit, si elektricist. Po, shiko, po, të themi i gjë, inderuar. Nuk e pse më bje 100 herë në telefonin tim privat, ndërkohë që unë jam në emision. Na falë. Po jo, pa nuk e dim, ne bim gjithmonë, e kupton, ja, është numri im personal, ai, kështu që. Na falë, nuk e di. Nëse, më thuaj. Tashti, problemi është këtu, domandi. Mhm. Gjithë ato vite pune, e kupton ti, unë dola para 3 vjetësh në pension. Po. E kupton ti, edhe më ka dalë në pension minimal, kur unë rrogën e ka pas 430.000 lekë, e kupton ti. Po. Ashtu. Edhe më ka dalë 234.000 lekë. Pensioni. Bana kërkes për zdyti, e kuptati, dhe në Basan. Normal. Më thanë, nuk e shkollën e lartë, e kuptati. Unë jam për shkollë personale, kam arë shkollën në Tiranë, personale këtëqisë. Të është, a mund më se arëndi që unë kam të drejtë bëjë kërkesa në drejtorin e përgjithme, se më ka dalë si masë... Sa po të mbaroj misioni, do pyë se kam paske shkurë edhe në Instagram, e sa për shumë? E, kam shkurë edhe në Instagram, e kuptan di, se unë kam qenë 3 vjetë në Itali, për probleme shënësore të marrë, për nësë kam interesuar. E kuptova. Okej, okay, do të...
Do ta përcjell problemin sa po të mbaroj emisionin dhe do të shkruaj aty mbi përgjigje. Do të më në Rom sa për të ndjotën gjoj çdo ditë sa kam ardhur në Shqipëri, domanti. Edhe në Itali të ndjoja të shikja, po okay. Nuk mund të komunikoj dot nga Italia. Është qartë. Faleminderit për telefonatën, do të pyes. Faleminderit. Edhe juve. Faleminderit. Shkojmë telefonat tjetër për mëngjes. Përshëndetje, zotë Klodi. Përshëndetje. Urim edhe një herë për emisionin. Faleminderit. Kam telefonuar dhe 2-3 javë më përpara për një problem për në lidhje me certifikatat. Po. Në qytetin Pogradecit. Aha. Dhe ju kam thënë për, domethënë vem atje dhe nuk na kthejnë përgjigje. Po thuaj se ka një vit e gjysëm që i kemi. Po për çfarë certifikata s'e po kuptoj? Për çfarë? Certifikata të tokave. Aha. Për hipotekë. Po. Po çfarë ju thonë në kadastër, zonj? Në kadastër vem atje thonë nuk na japin përgjigje. S'na thonë dy as skandal ose për sa kohë ose. Çfarë përgjigje merrni në kadastër? Se një gjë ja u thonë kur shkoni, nuk ju përcjellin pa gjë. Çfarë po, u thon? Nuk kanë dalë thon. Arsyeja. Pse nuk kanë dalë zonj? Po, këtë duam të dimë ne. Ja kuptoj. Okej. Okay. Nëse nuk kanë dalë, pastaj duhet prisin derisa të dalin. 04-2344 720 069 670 24, sepse është e vështirë që ne të pyesim rast pas rasti kudo që në çdo kadastër ku pretendohet problemi, ë. Ose do të tregoni më transparent, na tregoni përgjigjen e saktë, sepse ndoshta mund të pritet një ligj i posaçëm për të kompensuar personin tjetër nëse është tokë e dikujt e ndarë me ligj posaçëm etj. Pra ka shumë probleme. Telefonata, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Çdo, ju përshëndetje. Faleminderit. Kam një mikun tim që kam në Greqi, edhe po mbledh dokumentacionin e pensionit. Por nuk vjen dot të arsye dokumentacioni, le të bëjë se edhe kam për pension. Për pension. Po s'ka pse vjen. Po ku do të marrin? Ne prandaj të bëra. Ta bëj aplikimin në Ilbenia ose me postë ti dërgoj dokumentet. Vetëm kaj duhet të flasë. Normale, s'është nevoja që të jetë këtu. Rosh. Asgjë, të lutem. Shkojmë telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Një javë mbar. Kjo, që në fillim një jave. Faleminderit. Unë jam nga Bibra, ne kemi shumë probleme me thanë të drejten, por më tepër dhe t'ju pat një tre qështje. Unë kam paspunu me një ndërmori e kulotash në 87-ën, në 92-shin. Ka 3 vjetë që haha me të për t'i gjithë senet e punës, t'i brezën e punës e kam, dhe ta një më ka varë një përgjigje që bëna me online, dhe më thot, 89 dhe 91 janë, në 90 dhe 2000 janë nuk gjinden. Ku ke punuar këto 99 dhe 2000? Në të ndërmarje të kullotave kam pas punuar, vazhdimisht. Edhe kam edhe një vit asistent, bile 93. Skal, nuk, në më thonë, nuk bëhet kështu që nëse ke vit asistent, duhet një me pa tjetër këto. E para, qëfar zhjet kanë dhëmë për këto 2 vite? Zgjidhjen kanë thonë këto 2 vite nuk gjinë, vetëm këto 2 vite se të janë. Librezën e kanë dhe nuk e morin parasysh. Atëre, nuk meret parasysh në rast se nuk janë edhe në borderot apo regjistrat e kohës. Dhe në rast se kur mungojnë edhe në këto regjistra, problemi në të tilla raste zgjidhet vetëm përmes gjykatës. Po. Që për mua nuk do ja vlente në fakt sepse vetëm 2 vite janë. Po, faleminderit. Kam në një problem, dy probleme tjera që janë. Në çështjen e tokave. Po, urdhë. Tokat në dive, kam shkuar të bëj regjistrimin e tokave, tokën time ja kanë shkruajt një tjetri. Po si është bërë kjo? Edhe unë kam shkuar më, thotë, e ka bërë sateliti, thotë ata. Po pranë, ai që ka tokën tani, ta morë certifikatën e pronësisë, ti paguaj lek dhe ti pastaj të ta jap akuzurimin. Tokën time të ma jap akuzurimin. Po ju keni ndonjë dokument për atë pronë? Po, prona ime është, tokën e zëtënojon ka 30 vjetë. Jo, me dokument, po kështu mund të zëtëroni ju. Ka në një dokument që vërteton sa ajo është e juaja, po jo? Po, dokument kënë është fshati këtu që është, dhe thëtë sateliti, thëtë e ka shkyrë, ja ka shkyrë të ti që është. Ndishti procedura që ju thotë kadastra zëtëri, sepse kështu është toka ime se jam unë aty, nuk ka logik ligjore, nëse ju keni dokument që vërteton sa ajo është prona juaj, pa që nevoja për të përmendur, le të themi, në thonjë za dëshmitar,
banorët e zonës, por ajo duhet dokument. Dhe nëse të kanë dhënë një zgjidhje se si mund të përmirësohet gabimi i pretenduar, atëherë ndiqni procedurat që ju kanë informuar. Telefonata mirëmëngjes, ora 8:42 minuta. Përshëndetje. Alo. Urdhoni. Po. Po. Shëndetje. Përshëndetje. Dalë në pension tani në 14 vjetorë. Mm-hmm. Edhe kam 22 vite pune. Pa. Do më njëkën të gjitha, apo vetëm 36 muaj? Jo, është 37 4 muaj, po me ligjin e ri të njëhen të gjitha vitet. Filloj ligjiri? Pa tjetër ka kohë që ka filluar vidiri. Ligjiri, jo vidiri. E kuptova, shumë faleminderit. Gjithë të mirë. Vetëm se ju do dili 4 muaj vjetor, janar shkurmar, në prill do dili. Jo, dalë tani në 14 vjetor, 61 vjeqe e 2 muaj më kam. A, për 61 vjeqe bën tetor, ke bën tetor? Jo. A, ashtu po, mendova se i bën në vjetor 61 vjeqe. E fitoj të tëra vitet e punës. Pa tjetër, pa tjetër. Po, zonjë. Shumë falenderit. Edhe ju falenderit. Ora 8:43 minuta, shkojmë telefonatën tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, këtë. Urdhoni. Agimi jam nga Luksemburgu. Po, Agim, po tani të lutem, Agimi, lëm hapësirë të tjerëve se ne bashkë komunikojmë edhe privatisht, të kështu që të lutem. E di problemi dhe nuk është në dorën time për përgjigje tani. Se kjo është e tepër, të lutem, me gjithë respektin. Telefonata mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, o Trondafi, la me vetë. Ua! O, Klodi. Në urdhëro, po ku jeti? Po ti gati e kishe? Në këtu, po, jo, vojt kap ty, s'tu kap do të mërzit e mikin. S'më kap do të mërzit e shikën, ka shpet heq dorti? Po, që do bëjt, do lem rrallë të tiret. E, mire ke. Si jeti? Ore, ne folëm pra to pa të tendat. Usuhu aprovua, po ta ka vem 2017 o rezituar. Por qëfar patendash? Për patendat e shqiptare, që njëse në Itali. Po është miratura, ja? Po është miratur, po është miratur së prafti. Pse? Jo që a ben që ju ministri? Ha. Për këte mora, Klodi, këte mora. Të kanë thënë që je shumë e mirë, jo? O, po, sa thonë e mira, ma tjetëre. Mirë. Ne po për shqiptarë të gjithë e drejta. E, po mirë tani, po hësë, si janë të gjithë njësoj, po stej. A, Klodi, miru pafshim, bërë. Gjithë mira, qao. Shkojme telefonat tjetër në 04-2344-720-069-670-24. Alo, për shëndetje. Për shëndetje. Urdhro. Mirëmëngjes. Ju falenderoj për emisionin që i vetë me emision, që me të vërtet, po që janë halët e poplit. Falenderi. Për këte brava t'ja merita, pa bëm, u doja me nëzë një shqetsim. Pa tjetër. Për sa i përket mjekësis. Hmm. E gjithë mjekësia është zhytur në pandemi, po luftojnë me jetën. Si është e mundër, që nuk shpërblehet. Shpërblehet dhe në spitali. Pa. Ku nuk ka personel, mos jeti infektu. Si parsori i kanë vunë këmbën. Si është e mundur, pa kalu këtë parsori nuk shkon këtë spitali. Po. Absolutisë në gjoshe dhe të shpërblejën spitalet COVID, e gjithë personelin COVID po punon. Vete për te ju marra, u kom rëpë të mi që punojnë, e s'moj asë një shpërblejën për te. E kuptova. E dim, disa e kemi trajtuar, faleminderit shumë, nderuar. Shkëmi telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Flori. Po, urdhoni. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Po. Ju përshëndes? Po. Shtohet problemi për këtë vërtetimin ose deklaratën e gjallësës që bëhet 6 muaj nga pensionistët. Po.
ka zgjidhje tjetër se shumë janë, si është kjo për njerëzore? Si është kjo 6 muaj për çfarë? Si është edhe një herë? Çdo 6 muaj pensionisti duhet të shkohet deklaroj. Ah, kuptoj, po. Jo më e rënd, jo rënd më shumë se sa e lodhshme, e kupton? Një 6 muaj tani kjo është. E kuptoj edhe atë pjesën psikologjike e kuptoj patjetër. Megjithatë, shpresojmë që ta ndryshojnë. Problemi i parë. E dyta. Po. Thuhet që po shkruhet me fjalë shumë, po punohet gjëra nga akademikët për rishkrimin e historisë. Mhm. Dhe nuk është transparente me fjalë ai komisionit famshëm akademik. Mhm. A është në përbërje të tyre me fjallet akademikët nga Kosova, Maqedonia, Malizi, Diaspora? Po. Dhe të mbi bazën e kësaj me fjallë mund bëhet dhe mund të ishkruhet me fjallë, sepse ka një praktik me fjallë që duhet shlirosh nga një mentalitet për të shkruhet të historinë, nësë mund t'i është pjesë e këti komisioni akademik me fjalë për shkruar vetë historinë tënde. Po bra. Dhe ata që e drejtojnë me fjalë janë pak të ngarkuar. Në ç'kuptim ngarkuar? Po të ngarkuar me psikologjinë e komunistit, pa tjetër. Mhm. Okej. Nëse s'ke diçka tjetër, faleminderit për telefonatën e nderuar. Gjithë të mirat. Në fakt, unë jam i parimit që jo se bët ju, s'ka lidhje. Për e në parimit që më mirë mos e para gjykojmë një që, për para se të hartohet. Më pas, në dzirim konkluzionet dhe gjithës si zdoti futem këtyre debateve. Alo, përshëndetje, jemi në 10 minutat e fundit. Alo, mirë mëngjes. 15 minuta. 5 minuta. Do thoje, 49. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ule zërin televizor. Ule, përshëndetje. Urim e përmisionin. Po, urdhoni. Në 25 shkurt të 2022 unë dalim pensionin, bush mosh në pensionin. Po. Mi bëmë me ligjin e rime duhem 37 vjetë e 8 muaj. Jo, së është e vërdet. Po, si pas u shuë kam gjuar. Jo, e këtë gjuar gabim. Ja tja u sjaroj. Po? Edhe njerë. Nuk e di sepse keni kesh kuptuar, po ka një gjë tani. Janë, ka dy momente që quhet dysheme dhe tavan periudha për të dalë pension. Minimalisht duhen 15 vite për të dalë pension. Pa. Pra çdo person që mbush moshën e caktuar për të dalë pension mjafton të ketë 15 vite të punë, 15 vite punë për të dalë pension. Pa. Periudha maksimale është 37 vite e 4 muaj, jo e 8 muaj. Dhe kjo periudhë 37 vite e 4 muaj nuk është e detyrueshme për të plotësuar nëse nuk e ke aq. Pra ti mund dalësh në pension edhe me 30 vite punë, edhe me 35 vite, edhe me 20 vite. Periudhën për të kapur 37 vite e 4 muaj është në varësi të dëshirës dhe të mundësive financiare që ju keni, por nuk të detyron ligji. Po, po. Më kupton? Pra, edhe nëse ke 20, edhe nëse ke 15, edhe nëse ke 35, edhe nëse ke 40 vite punë, prap do dalësh në pension me periudhën që ke siguruar. Po, po. Tani një diçka tjetër, nëse un punoj në një punë shteti, nëse un dua të punoj, për shembull, të që do edhe 4-5 muaj. Ja të shpjegoj se si ndodh kjo. A mundsi që të më mbaj? Po, patjetër që ka mundsi të të mbaj dhe për çdo vit pune, pas pensionit ju përfitoni 6% rritje pensioni për çdo vit. Po. Por duke mos e marr pensionin, duke vazhduar punën. Po, po, të kuptoj, të kuptoj. Kështu. Shumë faleminderit. Jeni të nderuar, sidomos ti një herë. Faleminderit shumë për telefonatën. Gjithë të mirat, shkojmë me tjetrën në 069-670-24 dhe 04-234-4720, si edhe mund të shkruani në faqen time të Instagramit Klodi Karaj edhe gjatë ditës, jo vetëm brenda hapësirës televizive të programit. Mirëmëngjesi. Alo. Po, përshëndetje. Përshëndet. Po. Tepelena i flas. Si? La Tepelena u flas. Po, urdhoni Tepelena. Kam dalë në pension 2017. Mhm. Kam 39 vjetë e gjysëm. Po. E më zhuri një pension 127.000. Mhm. Tani nuk e di sa është maksimalja që duhet keqë vitë, 36 vjetë. 37 vite 4 muaj. E para, e dyta, po të marrin në telefon, janë duke marrë personat tjerë në telefon, nuk e di se kush, bëni një kërkes për një llogaritje të pensionit në drejtorinë e sigurimeve shoqërore në zonën ku banoni.
Telefonata tjetër, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Jam një qytetar nga Elbasani. Po. Me dëgjon, jam një qytetar nga Elbasani. Ule zërin e televizorit, lutem. Po. Ule. Po. Po, urdhroni. E mbylla pensionin, e mbylla pensionin me 47 vjet punë. Po. Kupton? Po. Zotëri Flisti, po. Si pension. Nuk e mbyllur pensionin, po, kem, po, po, aha. Mirë, po, sigurime shoqërore ngjeri 35 vjet punë. Po. Periudhën tjetër ku ke punuar që nuk ta llogarisin? Kam punuar shofer mikrobuzi, taksi. Pse nuk ta quajnë atë? Atë se quajnë ke tatim taksa. Po. Ndel emrin, ke bashkia, ndel emrin. Jo, s'të pyeta për këtë, thash pse nuk ta llogarisin. Dërsa dëgjo. Ndel emrin që i ka pagu. Pse nuk ta llogarisin zotrin, nuk më duhet kjo pjesë. Pse nuk e llogarisin sigurimet? Po jo, pra, kanë bia sigurimet. Po nuk kam kohë edhe 50 sekonda kam. Nuk i kanë vjedh sigurimet. Nuk i kanë dërë sigurimet. Si vërtetohet kjo që i kanë vjedh sigurimet? Më kanë vjedh sigurimet, vërtetohet sepse ke tatim taksa në del emri, ke sigurimet që i kërore nuk në del. Po të tatim taksa për sa kohë të del emri, si i kanë vjedhur sigurimet? Si e keni emri, zotëri, po nuk është kështu, se s'ka se si të ndodhë. Si e keni emri? Nuk është kështu. Si e keni emri, pa tjetë që është kështu. Ma e pak emri. Me qenë se nuk qenë kështu, shumë faleminderit për shërimin. Po ma emri që të pyës. Po qënë të pyës është ti? Po që të duhet ty se kë pyës unë? Ty të intereson këtë do pyës unë, apo të zhidhet problemi? Po e ti e di ku pëjeton, apo? Si? E di ku pëjeton. Ti do të zhidhesh problemin, apo do të bësh debat me mua? Du të zhidhë problemi. E, po nuk ta zhidhë tani. Shko me telefonat e fundit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mëngjesi. Mëngjes, sotri. Urdhëroni, zotri, përshëndetje. Përshëndetje. Ndetë babin pension. Aha. Po ata i kanë kërkuar disa dokumenta dhe 3-4 mos gaboj, edhe një i kanë thënë duan dhe pasportin e Albanisë. Është normale kjo? Është normale, në shumë institucione funksionon, nuk ka asgjë të keqe. Dhe pastaj e ndryshon atë pasi të bëre procedura, mos kimë rak fare. Okej. Okay, sepse ku jeton? Babai jeton këtu në Shqipëri. Ndërat. Okej, okay, nuk ka asnjë problemi sepse ajo ndodh me disa institucione që mund të kenë akses në llogarinë tënde për të dhënat e tyre dhe nuk ka asnjë problem. Mos u shqetëso. Nuk është kjo normale, prandaj. Jo, duket në pamjet parë, por nuk është ashtu. Në moment të dytë pastaj ju mund ta ndryshoni atë për mos pasur asnjë shqetësim apo dyshim pasportin, e kupton? Shumë faleminderit. Edhe ju faleminderit. Ishte ky emisioni ora juve edhe për ditën e sotme. Faleminderit gjithëve që u bë pjesë e programit. Mes telefonatave dhe mesazheve në rrjetet sociale, bashkë takojmë lajmet orës 11. Mirupafshim.